Opozitës i mbarojnë kandidatët për deputet. Në listë ka mbetur edhe një kandidat i Partisë Demokratike në Elbasan. Artuesit e kushtetutës thonë se parlamenti mund të vazhdojë të funksionojë, por nuk përjashtojnë mundësinë e shpërndarjes. Arba Kokalari do t'jetë e para shqiptare në Parlamentin Evropian. Mbesa e disidentes Musin Kokalari e fitoi vendin e saj si eurodeputete duke garuar me partinë e moderuar në Suedi, pjesë e qendrës së djathtë. Të gjelbrit janë surpriza e zgjedhjeve në Parlamentin Evropian. Në Francë triumfojnë nacionalistët e Le Pen, ndërsa në Itali ekstremi djathtë i Matteo Salvinit. Disfat në Greqi për Tsipras, i cili shpall zgjedhjet e parakohshme. Gjysma e kabinave elektrike në vend janë në pronësi të privatëve. Operatori shpërndarjes thotë se privatët nuk i mirëmbajnë, çka është bërë shkak për defekte dhe për humbje për kompaninë. Vritet në një atentat në Vlorë një 22 vjeçar, ndërsa mbetit i plagosur rënd një mik i tij. Dy të rinj të qelluan me breshëri automatike rrugës për në fshatin Poro. Makina e autorëve u gjet e djegur disa kilometra larg vendit të ngjarjes. Lionel Messi fiton këpucën e artë në Europë me 36 gola të shënuar në La Liga. Në vendin e dytë si gola shënuesi më i mirë, renditet Kylian Mbappé. Listës së 10 më të mirëve i mungon Cristiano Ronaldo. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Mbesa e intelektuales dhe disidentes njohur Musin Kokalari do t'jetë e para eurodeputete shqiptare në Parlamentin Evropian. Arba Kokalari, e cila kandidoi me partinë moderatore në Suedi, ndau suksesin e fitores me mbështetësit e saj në rrjetet sociale. Kështu e priti triumfin në zgjedhjet europiane Arba Kokalari, e para deputete me origjinë shqiptare që do t'ulet në Parlamentin Evropian. 32 vjeçaria shqiptare kryesonte listën e Partisë së Moderuar të Suedisë, pjesë e qendrës së djathtë që fitoi 17.6% të votave, duke siguruar 4 eurodeputet. Suksesin e fitores ajo e ndau menjëherë në rrjetet sociale, ku shprehu mirënjohje për mbështetësit. Të moderuarit të marrë një mandat të 4 dhe unë kam hyrë në Parlamentin Evropian. Faleminderit të gjithëve që kanë luftuar për të moderuarit dhe për mua. I'm Arba from Sweden. Prej muajsh, Arba ishte përfshirë në fushat zgjedhore dhe një vëmendje të veçantë ia kushtoi komunitetit shqiptar në Suedi, duke premtuar se do të jetë një zë i fortë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. E lindur në Tiranë më 27 nëntor të vitit 1986, Arba Kokalari, mbesa intelektuales, disidentes dhe adetares e njohur Musine Kokalari emigroi në Suedi në vitin 1992, kohë kur babai i saj u emërua ambasadori i Shqipërisë në vendet nordike. Ajo ka mbajtur postin e sekretares ndërkombëtare të Forumit Rinor të Partisë së Moderuar, pjesës së cilës është prej moshës 16 vjeçare dhe ku ka qenë prej vitesh një ndër figurat më të spikatura. Arba Kokalari është diplomuar në të drejtë ndërkombëtare dhe politike europiane në Universitetin e Stockholmit. Zgjedhjet europiane rezultuan një goditje për parti tradicionale dhe rritje të forcave euroskeptike. Humbësja më e madhe ishte partia e presidentit francez Macron, ndërsa surpriza janë të gjelbrit. Për herë të parë prej krijimit të zgjedhjeve europiane në vitin 1979, partitë e qendrës humbasin shumicën parlamentare. Dy forca tradicionale, PPE e qendrës së djathtë dhe Socialdemokratët e qendrës së majtë, pësuan rënje duke marrë përkatësisht 179 dhe 150 vende në parlamentin me 751 eurodeputet. Për të siguruar vendimarrjen, u nevojitet koalicioni me liberal-demokratët ose me surprizën e vërtet të këtyre zgjedhjeve, të gjelbrit, që arritën të marrin 70 vende. Ashtu siç pritej rritje të konsiderueshme, pësuan forcat radikale. Një goditje të rëndë mori Emmanuel Macron. Në Francë, forcë e parë u rendit Bashkimi Kombëtar me në krye Marine Le Pen. Liderja e ekstremit të djathtë i bëri thirrje presidentit Macron të shpallë zgjedhje të parakohshme. Il n'a d'autre choix selon moi, au minimum, que de dissoudre l'Assemblée nationale. Ai nuk ka zgjidhje tjetër veç se të shkrijë parlamentin për t'i hapur rrugë një procesi më demokratik dhe më në fund të opinionit të vërtet të vendit. De l'opinion réelle du pays. Rezultat plebiscitar prodhoi vota në Itali, ku zëvendës kryeministri Matteo Salvini mori 34% të mbështetjes, duke falenderuar fillimisht Zotin. Ringrazio chi c'è lassù e non aiuta Matteo Salvini o la Lega.
Falenderoj atë që është lartë, që nuk ndihmon Matteo Salvinin apo Legën, por ndihmon Italinë dhe Europën në gjetjen e shpresës, krenarisë, rrënjëve të saj, punës, sigurisë. Asnjë vot nuk do të përdoret për të kërkuar një gjysmë kolltuku, por do të përdoret për të ndryshuar Europën. Fitore në Britani edhe për euroskeptikët e Nigel Farage me 31%, ndërsa konservatorët u renditën të pestët. Në Gjermani, CDU-CSU ruajti vendin e parë dhe arriti në 29 vende. Megjithatë, të gjelbrit ishin surpriza që u renditën të dytët me 20%. AFD e ekstremit të djathtë siguroi 11 vende në Parlamentin Evropian. Pjesëmarrja në votime shënoi rekord 50.5%, duke shënuar një tendencë në rritje për herë të parë prej vitit 1979. Ndërsa Greqia do të shkojë në zgjedhje të parakoshme pas humbjes së thellë të kryeministrit Aleksis Tsipras në zgjedhjet për Parlamentin Evropian. Ka qenë vetë shefi i qeverisë që ka njoftuar vendimin në orët e vona të së dielës. Pas disfatës në votimet për Parlamentin Evropian, kryeministri grek vendos të çojë vendin në zgjedhje të parakoshme. Data e mbajtjes së tyre do të caktohet pas 2 qershorit, kur përfundon balotazhi i zgjedhjeve për administratat rajonale dhe bashkitë. 4 χρόνια τώρα. Me njëherë pas raundit të dytë të votimeve lokale do t'i kërkoj presidentit të Republikës shpalljen e zgjedhjeve. Do t'jetë populli grek ai që do të marrë vendimin përfundimtar. Sipas parashikimeve, zgjedhjet e përgjithshme do të mbahen më 30 qershor ose më 7 korrik. Në zgjedhjet e të dielës kandidoi dhe një numër i konsiderueshëm shqiptarësh, ndërkohë që vlerësohet që rreth 100.000 bashkëdhetar të tyre ushtruan të drejtën e votës pas marrjes së nënshtetësisë greke. Megjithatë, ata kandiduan me lista kryesisht të spektrit të majtë, të cilët arritën rezultate të dobta në këto zgjedhje. Por çfarë do të thonë për të ardhmen e Europës rezultatet e zgjedhjeve të së dielës? Ne kemi në linjë korrespondenten tonë në Bruksel, Erisa Zyga, e cila do të na bëjë një përmbledhje të asaj se çfarë ka ndodhur. Por Erisa, në fakt, ajo çfarë do doja që të përqendroheshim është pikërisht kjo, se ku po shkon Europa pas këtyre zgjedhjeve, pas rezultateve të së dielës. Zgjedhjet europiane të vitit 2019 kanë ndryshuar raportin e forcave politike në gjirin e Bashkimit Evropian. 2 parti tradicionale, Partia Popullore Europiane dhe ajo dhe Socialist Demokrate, nuk janë më shumicë në Parlamentin Evropian, gjë që e bën të detyrueshme formimin e një shumice me partitë e tjera fituese që janë liberalë në të rast dhe të gjelbrit apo ekologjistët. Ndërkohë filloi dhe gara për presidentin e Komisionit Evropian, a do të jetë Kristian Demokrati Gjerman, Manfred Weber, a do të jetë holandezi social-demokrat Frans Timmermans, apo do të jetë danezja liberale Margaret Vestager, këto do ta tregojnë me të vërtet negociatat e këtyre ditëve. Ndërkohë që kemi një rritje të ekstremit të djathtë, pikërisht në Francë ka qenë forca e parë fituese politike, në Itali forca e parë politike fituese dhe në Belgjik e dyta. Ky është një shqetësim i vërtet, sepse këto ekstreme dhe partitë e vogla që kanë fituar në mënyrë më të vogël, me përqindje më të vogla, po që arrin të futen në Parlamentin Evropian, mund të përbëjnë një minoritet bllokimin në të ardhmen. E qartë, pra duket se gjithçka është edhe një surprizë në momentet e fundit. Unë falenderoj për këto detaje që na përcolle në studio. Ne do të rikthehemi sërish me zhvillimet nga vendi. Opozitës po i mbarojnë kandidatët për deputet nga lista zëvendësuese. Partisë Demokratike i ka mbetur edhe një kandidat në qytetin e Elbasanit. Artuesit e kushtetutës thonë se parlamenti mund të vazhdojë të funksionojë, por nuk përjashtojnë as mundësinë e shpërndarjes. Listat e Partisë Demokratike për deputet për zgjedhjet parlamentare të 2017 janë drejt shterimit. I vetmi që pritet të marrë një vendim pas njoftimit të bërë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është Arjan Karishi në listat e qarkut e Elbasanit. Ndërkohë nga listat e partisë tjetër të opozitës, Lëvizje Socialiste për Integrim ka dorëzuar formularin e dekriminalizimit Ramadan Gjuzi, i fundit kandidat që është pjesë e listës së Tiranës, duke plotësuar kështu të 17 vendet e ngelura bosh pas djegjes së mandateve nga kjo forcë. Nëse zoti Karishi do të pranojë të ulet në sallën e parlamentit si deputet, në radhët e përfaqësuesve dalë nga listat e demokratëve, numri i tyre shkon në 24 vende të plotësuara, nga 41 mandate që kishte kjo forcë pas zgjedhjeve të 2017-s. Në këto kushte, në sallën e parlamentit mbeten bosh 17 karike deputetësh, por a mundet parlamenti të funksionojë në 2 vitet e ardhshme deri në zgjedhjet 2021-shit, kur nga 140 deputet ka vetëm 123 të tillë? Televizioni Klan pyeti ish-kreun e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Kristaj Shkumen, i cili thotë se ka vend për interpretim të kushtetutës. Ai jep 2 variante të mundshme. Kushti kushtetues, sipas së cilit Kuvendi i Shqipërisë përbëhet nga 140 antar, kërkon që
në momentin e konstituimit të tij duhet që të ketë 140 deputet që të betohen dhe të pranojnë mandatin. Në të kundërtën, konstituimi i parlamentit nuk mund të bëhet sepse bie në kundërshtim me kushtetutën. Pastaj, parlamenti mund të zhvillojë aktivitetin e tij, pavarësisht nga fakti nëse ka apo jo 140 deputet. Ka dhe mendim të kundërt me këtë, sipas të cilit fakti që Kuvendi nuk do të ketë 140 deputet i krijon mundësinë presidentit të Republikës që të dekretojë shpërndarjen e tij. Pas mazhorancës edhe opozita shtyn me 2 ditë protestën e paralajmëruar për në datën 31 maj. Ajo do të mbahet në datën 2 qershor në orën 19 të mbrëmjes. Burime nga Selia Roz thanë se shkak është bërë përkimi i datës 31 me natën e Kadrit, një ndër netët e shënuara të muajit të Ramazanit. Edhe në protestën që u mbaj të shtunën në bulevardin Dëshmorët e Kombit, Basha ndërpreu fjalimin politik në momentin e thyerjes së agjërimit nga besimtarët musliman dhe u kërkoi të luteshin për 1 minutë në respekt të vullnetit hyjnor. Një ditë më parë Kryeministri Rama vendosi ta shtypër në 1 qershor hapjen e fushatës elektorale për të shmangur përplasjen me protestën e radhës së opozitës që ishte parashikuar të mbahej në 31 maj. Kryeministri Edi Rama i është drejtuar me një letër tjetër kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Bashës, edhe në këtë letër të 6 ai kërkon të ulen në tryezën e dialogut, pasi koha po mbaron, gjithçka mbyllet në ditën që nis fushata elektorale për 30 qershorin. Kryeministri Rama thot se dialogu duhet të jetë pa kushte, ndërsa thekson se zgjedhjet lokale nuk do të shtyhen dhe ai nuk do të largohet nga qeveria. Zgjimi nga ëndra me sy hapur e largimit të qeverisë pas zgjedhje apo e moslejimit të zgjedhjeve do të jetë shumë i dhimbshëm për atë grupim dhe për ju si udhëheqësi i saj nëse do të vijoni shurdhërisht në rrugën padalje ku po marshoni verbërisht. Unë juftoj përsëri që sa pa u djegur çdo afat kohor të nisim dialogun pa kushte dhe të fillojmë të shkruajmë bashkarisht një faqe të re bashkëpunimi politik duke mos humbur më tej kohë, energji, mundësi zgjidhjeje dhe me këtë avaz të padobishëm për vendin, për njerëzit dhe për opozitën, po se po, shkruan kryeministri Edi Rama. Kryeprokuroria Arta Marku ka deklaruar sot se shumë shpejt do të ketë një vendimarrje për dosjet që lidhen me shitblerjen e votës në zgjedhjet e vitit 2017. Ajo pranoi para Komisionit të Ligjeve se hetimet kanë zgjatur në kohë për shkak të dosjes voluminoze dhe përgjimeve të cilat janë të pazbardhura ende. 700 sidime e përgjimet e dosjes 339, e njohur ndryshe dhe si dosja e shitblerjes së votave, ku është përfshirë në përgjime dhe kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako, janë në proces transkriptimi dhe shumë shpejt organi akuzës do dalë me një vendim për këtë dosje. Gjatë raportimit vjetor në Kuvend, kryeprokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku thotë se volumi i madh i materialeve që përmban kjo dosje ka çuar në zgjatjen e hetimeve. Kjo çështje ka shumë volum, sepse janë mbi 7 çështje të ardhura nga rrethet të ndryshme dhe që hetojnë në grupe strukturuara kriminale, duke pasur parasysh volumin e çështjes së shkret normal. Dhe ju garantoj se shumë shpejt do ketë një vendimarrje të prokurorëve dhe do bëhet publike. Të njëjtat argumente prokuroria Marku solli përpara deputetëve të Komisionit të Ligjeve dhe atij të Sigurisë dhe për dosjen tjetër, atë të njohur me numrin 184, apo dosja e Dibrës, e cila përmban përgjime për zgjedhjet e pjesshme në këtë bashki në vitin 2016. Marku thotë se procesi i vettingut ka ndikuar jo pak në punën e prokurorëve. Janë bërë shumë shkarkime prokurorësh. Kjo do thotë që prokurorët kanë qenë pak apatik, pasi në mënyrë të pashmangshme ky proces ka ndikuar negativisht tek ta, duke i bërë edhe të pasigurt. Në raportin prej 308 faqesh, kryeprokuroria e përkohshme tha se Vlora është qyteti me kriminalitetin më të lartë gjatë vitit 2018, ndërsa Dibra me kriminalitetin më të ulët. Sot kryeministri Edi Rama dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj kanë shpërndar kartat e para për studentët e Fakultetit e Ekonomisë. Studentët e Fakultetit Ekonomik janë të parët që kanë marrë në duar kartën e studentit. Procesi për marrjen e saj u ndoq nga kryeministri Rama dhe kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj. Kemi rreth 100.000 karta për mbi 80.000 student, edhe parashikojmë që deri në fund të muajit shumica ta kenë marrë. Duke filluar nga sot, çdo dyqan ose çdo institucion që ofron këtë shërbim do ketë një stiker që thotë këtu pranohet karta e studentit. Teksa i dorëzoi kartën një prej studentëve, kreu i qeverisë nuk kurseu humorin.
Faleminderit që nuk po protestoni pse ka radhë. Kjo është shenjë e rëndësishme durimi. Shembulli i Bashkisë së Tiranës në implementimin e kartës së studentit sipas kryeministrit duhet ndjekur nga të gjitha bashkitë ku ka student. E kanë gati edhe eksperiencën, edhe sistemin, mjafton që ta vënë atë në punë, ne do t'i shtymë, do t'i nxisim dhe nëse nuk do na dëgjojnë, do ju lutemi dhe ju që të bëni dhe i protest tjetër te dera bashkisë, edhe duam kartat tona dhe kjo gjë do realizohet. Karta do t'ju mundsoj studentëve lehtësira në 62 shërbime publike dhe mbi 40 kompani private. Në blokun 2 dhe 3 të Shpiragut, ku kompania Shell zbuloi rezerva naftëmbajtëse, shumë shpejt mund të nisë edhe prodhimi. Ministri Balluku tha se ky zbulim do të ketë një impakt pozitiv në ekonominë e vendit. Në krah të drejtorit të përgjithshëm të Shell në Shqipëri, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku deklaroi se zbulimi në blokun 2 dhe 3 të Shpiragut pritet të ketë një impakt pozitiv në ekonomi, pasi bëhet fjalë për zbulimin e një vend burimi të ri të naftës pas 30 vitesh. Nëse ky pus përmbush pritshmëritë, Shell do të fillojë prodhimin duke u bërë kështu një aktor i rëndësishëm akoma dhe më në tregun e naftës dhe gazit në Shqipëri. Prodhimi nga ky pus do të stimulojë punësimin, do të rrisë furnizimin me naftë të rafinerive vendase. Përfaqësuesi i kompanisë Shell tha se nëse gjithçka shkon sipas pritshmërive, së shpejti do të nisë prodhimi i naftës. Testi i prodhimit shumë ditësh që po kryem ka dalë siç duhet, me disa mijëra fuqi në ditë dhe volumet e rikuperueshme tregtare janë ende për të vlerësuar dhe hapi tjetër është që të kryem një test të zgjeruar në Shpirag 4 për të bërë shpime të tjera në puset të tjera që mund të na çojnë në një facilitet pilot vlerësimi deri tek vendimi përfundimtar për investime. Ministri Balluku tha se është në kontakt edhe me kompani të tjera që kanë shfaqur interes për kërkim zbulim të naftës dhe gazit në Shqipëri. Prej 30 vitesh kabinat e energjisë elektrike që ndërtohen në pallate kanë mbetur në pronësi të pronarit dhe nuk janë dhënë OSHE-s. Kjo ka shkaktuar mungesë të mirëmbajtjes dhe defekte dhe ndërprerje të energjisë elektrike për konsumatorët. Gjysma e kabinave që kryejnë shpërndarjen e energjisë elektrike janë private, duke shkaktuar defekte të shumta për abonentët për shkak se pronarët nuk mirëmbajnë sipas sistemit dhe rregullave teknike që ka vendosur operatori shpërndarjes së energjisë. Prej 30 vjetësh kjo situatë ka mbetur e tillë, ndërsa administratori i kompanisë së shpërndarjes u thirr në komision për të raportuar lidhur me zgjidhjen e këtij problemi. Ardian Çela tha se pronarët nuk pranojnë lënien në pronësi të OSHE-s dhe kërkojnë kompensim me vlerën e tregut. Për të zgjidhja duhet të jetë ligjore. Problemi është baza ligjore që duhet ndryshojmë. Por kapacitetet mos kemi si teknike, si teknologjike, si investuese i kemi. Por përfaqësuesi i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë në rolin e pronarit të OSHE-s ishte i prerë kur tha se shteti nuk do t'i blejë këto kabina, pasi në total fatura financiare arrin në 260 milionë euro. Ilir Bejtja propozoi një zgjidhje ligjore, e cila në vijim do t'i vijë si propozim kuvendit. Që në fillim kur lëshohet leja, të jetë detyrim që kabina është pronë e OSHE-s, njëherësi me mbarimin e ndërtimit, dhe për ata që janë sot privat, duhet marrin iniciativën ti dorëzojnë tek OSHE-ja në mënyrë vullnetare këto si pronësi. Ne nuk duhet kemi kosto për këtë punë. Aktualisht 4.26% e humbjeve teknike të energjisë vijnë nga defektet që shkaktojnë kabinat private, duke i sjellë një faturë mesatare prej 7 milionë eurosh në vit kompanisë së shpërndarjes. Njëkohësisht me kabinat, OSHE përfundon në qershor sistemin e ri të faturimit dhe do të nisë një projekt pilot në shtator në 3 zona të vendit për të bërë faturimin një herë në 3 muaj. Në 2 muajt e parë fatura do të vijë me çmimin mesatar shumë vjeçar dhe muajin e tretë rregulluese. Që ky projekt implementohet në të gjithë Shqipërinë, duhet që më parë të bëhet zvendësimi 650.000 macave. Brenda verës do të aktivizohet sistemi i gjurmimit për çdo vonesë që bëjnë kompanitë e sigurimit në pagesën e dëmeve. Kjo do të jap mundësi autoritetit të mbikëqyrjes financiare që të marrë mas ndaj shoqërive që vonojnë dëmshpërblimin e konsumatorëve. Brenda 2 muajve do të përfundojë regjistri elektronik i monitorimit të mënyrës se si kanë shklyer dëmet ndaj konsumatorëve kompanitë e sigurimit. Projekti po bëhet me fondet e vet kompanive, ndërsa monitorimin e curisë së pagesave në këtë sistem do ta kryejë autoriteti mbikëqyrjes financiare. Ervin Koçi, drejtori ekzekutiv i këtij autoriteti, tha se inspektimet e regjistrit elektronik marrin kohë dhe burime njerëzore, ndërsa kërkoi miratimin e ligjit të dorëzuar një vit më parë pranë Ministrisë së Financave për t'i lënë këtë kompetencë Byros Shqiptare të Sigurimit. I vetmi problem që kemi ne sot është që ne harxojmë shumë energji sepse bëjmë dhe punën e byros. Ka problematik në lidhje me legjislacionin që
nuk ju takon juve si autoritet, po i takon ligjvënësit, gjithsesi. Po edhe këto janë, le të themi, element që ne i kemi reflektuar në rezolut. Koçi tha se vështirësitë me cilat është përballur në fillim të detyrës së tij me këtë treg ishin të mëdha. 2 vite më parë, 5 kompani nuk plotësonin detyrimet për të mbuluar me fonde të ngrira ose siç quhen ndryshe provizione, dëmet që duhet të paguanin dhe kishin po ashtu mungesë të kapitalit, ndërsa sot kanë mbetur vetëm 2 kompani të tilla. Tregu në total është mbulon 100.8% provizioneve. Ka 2 kompani me probleme, të cilët ne kemi marrë masat mbikëqyrëse të dhura dhe besojmë që fundi i vitit të ndryshojnë performancën. Për autoritetin e mbikëqyrjes financiare, çështja e detyrimeve të prapambetura nga fondi kompensimit tashmë është zgjidhur. Në 2018 u paguan $10 milion dëme të pashlyera në vite, ndërsa fondi inspektohet çdo muaj nëse krijon vonesa të reja. Vlora është ronditur mbrëm nga një tjetër atentat me armë ku mbeti i vrar 22 vjeçari sot i Lajmeve dhe u plagos shoku i tij Enomata. Krimi dyshohet se është porositur nga Greqia pasi njëri prej të rinjve mendohet të ketë qenë i përfshirë në vrasjen e një avokati. Ky është sot i Lajmeve 22 vjeçari që mbeti i vdekur pas atentatit të mbrëmjes së kaluar në fshatin Poro të Vlorës. Bashkë me to u plagos dhe miku i tij Enomataj, 32 vjeç, i cili drejtonte motocikletën me të cilën 2 të rinj po ktheheshin në fshat. Dyshimet e policisë lidhen me faktin se Enomata mund të qenë shënjestra e atentatit të dieshëm, ndërkohë që vetëm pak metra larg vendit të ngjarjes gjetur dhe një automjet i djegur tip Benz Mercedes dhe 2 Kalashnikov, të cilat mendohet se janë përdorur nga autorët. Sot i Lajmeve që humbi edhe jetën njihet si person i qetë, i paskeduar nga policia, ndërsa shoku i tij, i cili dyshohet se ishte shënjestra e atentatit, u dërgua me urgjencë drejt Spitalit Ushtarak në Tiranë për ndihmë më të specializuar. Enomata që mbeti i plagosur gjatë një atentati në Vlorë po i nënshtroi një ndryrë kirurgjikale në Spitalin e Traumës. Sipas mjekëve, 32 vjeçari është në gjendje të rëndë shëndetësore, pasi një nga plumbat e ka prekur në shtyllën kurrizore. Mata kishte më pak se 6 muaj që ishte kthyer nga Greqia, ku dhe ishte i dënuar për grabitje me dhunë. Ai dyshohet se ka qenë i përfshirë edhe në vrasjen e bujshme të avokatit grek Zafitopoulos në tetor të vitit 2017. Muaj pas kapjes së 613 kg kokainë në portin e Durrësit, prokuroria ka vendosur të mbyllë hetimet për këtë dosje. Të pandehur në gjykat kanë përfunduar 3 persona, mes të cilëve edhe Arbër Çekaj, të cilit i është komunikuar akuza në Gjermani, ku edhe ndodhet i arrestuar. Prokuroria e Krimeve të Rënda ka mbyllur hetimet për dosjen e 613 kg kokainë kapur në portin e Durrësit. Të pandehur për këtë çështje kanë përfunduar Armando Pezaku, Donaldo Lushaj dhe Arbër Çekaj, ky i fundit në mungesë. 42 vjeçarit i është komunikuar akuza trafikut ndërkombëtar të drogës në Gjermani, aty ku ai ka kërkuar azil politik. Autoritetet gjermane janë duke kryer një hetim tjetër për Çekajin, pas dyshimeve se ai mund të jetë i përfshirë në raste të tjera të trafikut të drogës. Sipas hetimeve, sasia rekorde e drogës kapur në Shqipëri kishte si destinacion përfundimtar pikërisht tregun gjerman. Në shkurt të 2018 në portin e Durrësit, në një kontenier me banane i cili kishte origjinë nga Kolumbia, u zbulua sasia 613 kg kokainë. Aksioni i policisë u zhvillua në magazinën e kompanisë Arbri Garden në Maminas, pasi droga doli nga porti. Kanë hapur polemika në Shtetet e Bashkuara të Amerikës publikimet se FBI zotëron përgjime për lidhjet jashtëmartesore dhe jetën e shturur të Martin Luther King. Dalin në dritë detajet të reja që kompromentojnë figurën e Martin Luther King. FBI zotëron një sër përgjimesh ku është i përfshirë aktivisti i famshëm amerikan për të drejtat e njeriut në vitet 50-60. Pretendimet e sjella për mediat britanike nga historiani David Garrow rrëfejnë për një përgjim mbi të tjerët, ku Martin Luther King mësohet të ketë qenë i pranishëm në përdhunimin e një gruaje nga një prift, madje dëgjohet teksa qesh. FBI e akuzon gjithashtu se ka pasur rreth 40 histori jashtëmartesore pasioni. Historiani dhe publicisti Garrow, fituesi i çmimit Pulitzer, thotë se nëse ato dosje shokuese zbardhen, figura historike e njeriut që luftoi ndaj padrejtësive racore do të shpërbëhej. Martin Luther King ka qenë ndër personat e përfunduar në shënjestrën e përgjimeve të FBI-s, të urdhëruara nga John Edgar Hoover, pas dyshimeve se ai ishte lidhur me Partinë Komuniste. Italiani Federico Benucci, profesor matematike dhe njëherësh aktor profesionist, ka sjellë në Shqipëri një mënyrë të veçantë të mësimdhënies duke ndërthurur shkollën me teatrin.
Në procesin e mësimdhënies, mësuesit janë në kërkim të vazhdueshëm për të gjetur mënyra të ndryshme se si lëndët, veçanërisht të cilësuara si të vështira, t'i bëjnë më të kuptueshme dhe më të pëlqyera për nxënësit. Duket si italiani Federico Benussi, mësues matematike dhe fizike, e njëherë shaktor profesionist e ka gjetur. Prova ky publik me nxënës nga gjimnazet të ndryshme të Shqipërisë, që thuajse për 2 orë qëndruan në sallë pa lëvizur, dëgjuan fizik të shpjeguar me numra cirku dhe fragmente teatri. L'obiettivo che ho sul palco. Objektivi si në skende në klasë është kjo lloj mësimdhënie. Pra ta marrësh të gjithë lëndën, ta shohësh në kompleksitetin e saj, por pa e banalizuar, pa bërë gabime, ta bësh atë të kuptueshme, interesante, duke ilustruar me shembuj, rrëfime. Forma që Federico Benussi propozoi mësuesve dhe nxënësve vishet edhe nga një tjetër element. Fati im është që i flas të rinjve. Të shfrytëzosh një lëndë mësimore për të dhënë mesazhe është e rëndësishme sepse është mënyra e vetme për të dalë nga kjo situata s'pak e mirë që gjendet bota sot. Janë të rinj që nëse nuk vendosin energji dhe inteligjencën e tyre, ne nuk do t'ja dalim dot. Takimi i parë me nxënësit shqiptar kishin një reagim ndryshe. Nxënësit qeshën për batuta për të cilat unë nuk isha përgatitur dhe e kundërta. Aktori i famshëm Sylvester Stallone ka folur për vazhdimin e filmit që e bëri të famshëm. Rocky Balboa mendon të jetë një emigrant që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sylvester Stallone vjen me ide të qarta për të risjellë Rocky Balboa në ekranin e madh, me këmish me kuadrat, jeans dhe çizme, si për të përshtatur më mirë rolit në kapitullin e 5 të sagës Rambo, të prezantuar në Cannes. Aktori i famshëm u ndal edhe në mënyrën se si duhet konceptuar një film i ri për personazhin që e bëri mit, Rockin. 72 vjeçari ka shpjeguar se ai do të donte që vazhdimi i dramës me boksier, këtë herë ta kalonte vëmendjen tek jeta e një emigranti që jeton ilegalisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Donse shprehu pasigurinë se do të arrijë ta realizojë, ai e konsideroi këtë ide fenomenale dhe ndryshe nga ajo çka publiku është mësuar të shohë. Disa muaj më parë Stallone kishte lajmëruar se nuk do ta luante më vetë rolin e Rockit, për t'i dhënë hapësirë gjeneratës së re të mishëruar nga Adonis Johnson, heroi i sagës Creed. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miru ta kopshim.